Ushtria ukrainase ka deklaruar se ka avancuar nga 601.000 metra në anën jugore dhe veriore të Bakhmut. Icuria ndonë se në përmasat të vogla vjen pas teritoreve të marra gjatë fundjavës. Ndërsa shefi Wagner i qoj trupat e ti drejt Kremlinit, ato Ukraina se raportuan nisin e një ofensive pranë qytetit të shkatruar. Më herët, presidenti Ukrainas Volodymyr Zelenskyt postoi në Twitter mesazhin se i kishte diskutuar trazirat e fundjavës në Rusi në një telefonat me presidentin Biden. Zelenskyt tha se ngjarja tregoi dobësimin e regjimit të Putin. Edhe sekretari amerikan i shtetit shprehu këndvështrimin e tij. Vetë Prigozhin dhe gjithë ky incident kanë ngritur pyetje mbi premisat e agresionit rus ndaj Ukrainës. Kjo do të thotë se as NATO as Ukraina nuk përbën rrezik për Rusinë, ndryshe nga sa rrëfen Putin. Gjithashtu, ajo që ndodhi ishte një sfidë direkte ndaj autoritetit të tij. Ndërkohë në jug të Ukrainës ka vazhduar operacioni i pastrimit pas bombardimeve ruse gjatë fundjavës, që dëmtuan 30 godina të banuara në qytetin jugor Orkiv.